Romakëve, kapitulli 5, rreshtat 1 e 2 dhe 5 deri në 8. Të shfajësuar, pra me anë të fesë, jemi në paqe me Hyjin nëpër Jezu Krishtin, Zotin tonë, nëpër të cilin me anë të fesë fituam hirin në të cilin tani jemi dhe me të cilin mburremi sepse shpresojmë se do të kemi pjesë në lumturinë e Hyjit. E shpresa nuk turpëron sepse dashuria e Hyjit e ndikua në zemrat tona me anë të shpirtit shenjt që na u dhurua. Dhe njëmend ndërkohë kur ne ishim të pafuqi, Krishti në, në kohën e duhur vdiq për pakëqijtë. E pra vështirë do të pranonte kush të vdes për njeri të drejtë, ndoshta për ndonjë njeri të mirë, ndokush edhe do të merrte guxim të vdes. Por Hyji e dëftoi dashurinë e vet kundrejt neve kështu, ndërsa ne ende ishim mëkatarë, Krishti vdiq për ne.